Drejtori i shtëpisë botuese Llogosad Nan Ismaili ka dëpunuar pa di në gjykat kundër kryetarit të PDSH-s Mendu Thaçi, pas akuzave që i bëri ai në Klik Plus. Se akuzat çaqë sin absurde, më tonë, zi ku me fillu dhe ku me mbaru. Pikrisht, biseduam, avokatin ti me angazhova, e ka dëzhu pa dinë edhe, e ka dëzhu pa dinë, ta shtimi të pritë ma procesin gjithësorë, ma tutje, kjo është kejtë. Gjithonë që nuk ka asë gjithë vërtet, atë që të tri? Po, dhe të shofim gjithë, më tonë, qaj këti ka kërku. Ndërsa vetë kryetari PDSH-s Mendu Thaçi para disa ditve për akuza që bërin ndaj drejtorit të shtëpisë botuese Llogosa, u vet ofrua si dëshmitar në prokurim publike për të dëshmuar për të njëjtat dhe i ftoi që drejtoria të ardhva publike dhe prokuria ta kontrolloj veprimtarinë e kësaj shtëpie botuese. Dua edhe një herë që dëshmoj me fakte dhe me argumente se këta njerëz janë të gjithë pjesëtar të një shtyp shkronje. Se unë e flasë gjuhën Shqipe shumë mirë, qëllimisht nuk kam thamë botus, se botus është termi intelektual. Botusi i vërtet është pale ka Konja, ka Teheranika, të janë shtyp shkronja, shërbimi teknik. Me që thashat natë, se këta njërës vetën janë një grup privat, të cilët duhet t'japin llogari për këto finanse. Adnan Ismaili, drejtori shtëpisë botuese Llogosa, tha që padinë ka dorëzuar para 3 javëve në gjykat. Ndryshe padi kundër njëri tjetrit kanë bërë edhe Muhamet Zikiri dhe Blerim Bexheti. 11 vite kanë qenë, domethënë pushtet ata dhe e dim se në çfarë forme i keni ndëgjuar përgjimet. Mjallkovi me Musa Xhaferin dhe me Blerim Bexhetin i bënin listat kush do jetë gjykatës. Mjaft kam me këtë demagogji dhe me shpifje. Dhe të merë padronin e vetë që mos e demantojnë për çdo dip, edhe të flasim shumë shtruar. A i manipulon me opinionin. Po, Zoj Zekiri tha që dëgjohet në bomba. Dhe demantojnë partijë vetë, dhe të merë padronin e vetë, a i nuk është hiqë ma te përse një pusadorë. Ndrysh edhe në kryetari LSD-mës Muhamet Zekiri e konfirmoj se ka paditur kryetarin në komunës e Sarajt Blerim Bexhetin për akuzat që a i ka bërë në emisionin Klik Plus ndaj Muhamet Zekirit. Ndërkaq kur e pyetëm Blerim Bexhetin për padin që ka ngritur kundër ti, a i na informoj se dhe a i para një muaj ka dëpunuar kallëzim penal kundër Zekirit.